Kemi kaluar në një moment tjetër. Në harroni, kam thënë që në fillim se në këto javë jemi në fest. Kur kemi zgjedhje, kemi fest. Sigurisht që oponencat kundërshtojnë njëri tjetrin, po në realitet të gjithë janë në fest. Që është më e bukura, të gjithë këta pretendent për asamblejist në kuvendet komunale prej nga do që vinë, ofrojnë veten e tyre për gjën më të bukur ndaj atë dheut, në shërbim të atë dheut. Një i tillë vjen në vazhdim, i cili e ka thënë dhe e ka bërë edhe në vitet e kaluara një gjë të tillë, gjithmonë në shërbim të atë dheut, të vendit ku jeton, me shpresën për ditë më të mira. Zonë e Zotëri, për ju, për ne, për të gjithë, Zotëri Nexhmi Muqiqi. Hajde në një sejë. Nexhmi, mirë se erdhe. Mirë se gjithë. Si e buri dheut? Mirë, familje. Jemi mësu gjithmonë të jemi bashkë këtu për çamërinë. Po. Për plagën tonë të përbashkët të gjithë shqiptarëve. Po sonte jena me një sebeb tjetër. Pak më special. Mirë se erdhe. Faleminderit. Kush është Nexhmi Muqiqi? Luftëtar, biznesmen, politikan, aktivist kombëtar? Nexhmi Muqiqi është një qytetar i thjeshtë i Republikës Kosovës, që u mundu të tanë jetën tashmë 56 vite, duke dhënë kontributin e tij në çështjen kombëtare, por edhe në biznes, në ruajtjen e trashëgimisë kulturore shqiptare, dhe tash më në fund erdhi edhe radha që unë të kthehem në fshatin tim në Llapashtis, në komunën e Podujevës, dhe u rritën fëmija, tash pak mas si pension, dhe mu duk shumë interesante që të dalë edhe si kandidat për asamblejën në komunën e Podujevës. Si pjesëtar i UÇK-s ke ardhur nga perëndimi në luftë, apo? Po patjetër, në 88. Pastaj, në cilin vit fillove këta aktivitetin për çamërinë, në shoqatën Çamëria? 2016. 2016, po. Goxha keni masivizuar deri. Ishte interesant 2016 ajm kur komisioneri Han i asaj kohe të Bashkimit Evropian e dha një mesazh të fortë që krahas detit, pra problemit të detit mes Greqisë dhe Shqipërisë, të diskutohet edhe çështja Çame dhe neve na dha një sinjal që edhe ne duhet të bëjmë diçka. Ju njiheni si veprimtar i çështjes kombëtare. Sa ka ndikuar kjo përvojë në angazhimin tuaj politik sot? Me siguri është një përvojë e jashtëzakonshme, sepse kur kalon njëri shumë vite në këtë periudhë, tashmë është pak më e lehtë, sepse unë e di sa kemi vujt, sa kemi hik, dhe tash po më shtyn ajo që edhe sot në këto vite mos më najt rahat. Cilat janë vlerat kryesore, shoqërore, kombëtare që dëshironi të reflektoni në punën tuaj si përfaqësues i qytetarëve të Podujevës? Ne si shoqëni duhet të jemi pak të vetëdijshëm se çka po bëjmë me këtë shtet që mezi e bam, thojnë të vjetrit. Pra, unë mu po më pengojnë pikësfari politika orientuese të shtetit të Kosovës, pra disa politika tashmë të fundit që orientuese, dhe për mu as pak kombëtare, pra po i thoj njerëzve me 4 vjet shkollë, eja ti këtu se ti je shumë i rëndësishëm, vetëm këta ty të kanë lënë anash. Jo vrena im. Nuk është i rëndësishëm në njeri nëse nuk është i shkolluar, nëse nuk ka përvojë në këtë punë. Pra nuk mundesh institucionet me i përfaqësu nëse nuk i shkoll. Pra çdo njeri duhet të jetë në vendin e vet. Unë vi prej biznesit dhe unë besoj që komunës së Podujevës mund t'i dha ide, mund t'i dha një shpresë se si bëhet biznesi edhe i vogël edhe i mesëm edhe në komunën tonë. Pse t'jetë Podujeva aq larg? A keni në mendjen tuaj projekte të menduara që nesër do t'i vëni në jetë, që do t'ia propozoni partisë tuaj, në këtë rast Partisë Demokratike, që në rast se do t'jetë fitueset, që t'i vënë në jetë në komunën e Podujevës, që janë tepër të rëndësishme gjëra që ti ke detektuar? Me siguri që komuna jonë si komunë e vogël, relativisht e vogël në Republikën e Kosovës, si hapësiri në gati më e madhe, apo më e madhe më duket? Po, me siguri, po ka mundësi për mikro bizneset, pra për bizneset mikro, për bizneset treja, për bizneset mesme, ka hapësirë sa të dojmë. Vetëm ne duhet ta mobilizojmë, ta orientojmë rinin tonë që po na ikë, që të jetë, pra du të adhom një shpresë që për t'i vlen këtu me punu ma shumë se në perëndim. Dhe unë si vi prej perëndimit, pra kam jetu gati 17 vite atje dhe unë e di se sa vështirë është atje, pra është shumë ma letë se në Kosovë që të fitohet ma shumë se atje. Cilat mendoni si janë sfidat më të mëdha që i përballon komuna e Podujevës? Sfidat e qytetarëve janë për shembull, unë si qytetar shteti detyrohet
të ma bjen rrugën, të ma bjen ndryshimin, të ma bje ujtë e pijes, të ma bje qerdhen, të ma bje kanalizimet, rrugët. Ne ende në shekullin 21 flasëm për rrugë, për ndryshim, për kanalizim. Është absurd. Këto duhet mu krye nere për gjithmonë. Nuk janë krye akoma? Jo, nuk janë krye. 30% është. Zhvillim i qëndrueshëm është njëri prej synimeve tuaja në bisedat që i kemi pasur dhe që i kemi ndonjëherë. Si e shihni konkretisht këtë zhvillim në fushën e ekonomisë lokale? Ekonomia lokale... Ku janë pikat, segmentet, ku do të zhvillohej podjeva në nivel të ekonomisë lokale? E para duhet të jepet krah shteti, pra komuna, duhet të sensibilizoj masën, duhet të bën një zyre të veçantë për këtë problem jetik. Pra një zyre që qytetari çdo ditë mundet me hi dhe mu informu se çka mundet ai me bë në branshën e vet, për ato çka është profesioni i tij. Pra këtë nuk e ka, jo vetëm komuna jonë, unë besoj që as në komunë në podjev nuk e ka një pikë reference ku qytetari dënë mu vedisu, dënë mu pambarsu, me punu biznes, edhe kur kush në botë nuk mund jep një ide apo një përkrahje ose një udhëzim se si bëhet biznesi. Ju kandidoni në logon e Partisë Demokratike të Kosovës. Të thëmë si do të vazhdoni traditën e rezultateve të kësaj partie në komunë, ju s'keni qenë fitues asnjëherë atje? Unë jam në Partinë Demokratike të Kosovës dhe aty jam shumë me krenari, sepse jam i bindun që Partia Demokratike e Kosovës është antiplumbi i Republikës Kosovës. Antiplumbi? Antiplumbi. A kini program tëndin personal, apo tash e ki të ingranuar në kuadër partisë, të listës tuaj? Me siguri që kandidati jonë Zoti Isak Shabani ka programin e vetë partijak dhe që kandidon për kryetar komune, por edhe unë e kam bani një fletush që po mundohem me njerëz. Është interesant, po mpresin mirë lapjant. Unë derit sot jem taku dikun me 8.000 qytetarë. Që ti mas luftës në Prishtinë? Po tash ajo mu pak ajo pengesa se njerëzit nuk pënjo mirë. Pra 25 vite këtu të punu dhe kam arrit me 8.000, deri tashma me 8.000 qytetarë dhe po mundohem të artikulojmë problemet qartë, të flasim shtruhet se a ka mundësi që ky projekt mu bu? Ajo. Po ta dhoni shembull. Mu po më thojmë pse në Xhmin nuk po premton me mashtru rrugën para derës shtëpisë. Është e pamundur, është absurde. Po ata po premtojmë, po pse sa kanë bërë që 26 vjet. Pra nuk bëhet. Po flasëm me njerëz, me qytetarë se çka është e mundshme. Mundësitë e buxhetit komunal janë të vogla, pra çka mund të bëjmë me pak parë me bëxhana të mëdha. Sa shkon buxheti i komunës? Dikon 33 milion, 34 milion vjet. 33 milion, po. Tashi, me që jeni ai që pretendoni të jeni njëri prej autorëve edhe kreatorëve të veprave të mëdha, të mira, e jo të premtimeve të mëdha. A keni një projekt konkret që do të dëshiroje të realizonit si parti fituese në këtë rast, sa po të hyni në kuvendin komunal? Për shembull, unë kam prioritet ujtë e pijes në të dy llobashtisat, po flasëm për një llobashticë që ja ka në zonën Krejt Bota. Unë besoj që llobashticës ja ka një zonën Krejt Bota. Dhe të dy llobashticat si fshatrat më të mëdha në komunën e Bodjevës nuk kanë ujë pijes. A nuk kanë ujë pijes? Nuk kanë ujë pijes. Me çka? Me puse me? Po ne duhet mësohemi që mos pi më ujë pe bunari. Pra ne duhet me pi ujë të pastër. Duhet me pi ujë të filtruar. Dhe ne kemi bënë një fizibilitet në një pronë në afër fshatit llobashticë ku aty në hapësi dikun në 60 metra poshtë, është një bazen i tërë, një ujë i pijes, pra një ujë shumë kvalitativ që mundet njeri me pak filtra ta bën ujë të pijes. Dhe unë e kam ëndër ato që ta bëjmë. Ndoshta pse jo edhe një fabrikë të ujit aty që përveç qytetarë që të furnizohen me ujë, ta bëjmë edhe një fabrikë ku mund të shitet ujë, sepse sot edhe verës del ujë prej vetvetiu del prej kodrës. Pra ne duhet të shohim aty çka ka më shumë, sepse përfaqësimi ka mungu, jo që du të tjerat me i marrë për gojë, por puna asemblejisit nuk është me antarësu Kosovën në Bashkimin Evropian. Pra, me i marrë kërkesat e qytetarëve, me adresu në komunë, por nëse nuk i bën ai kryetar që bëhet, mundet asamblejisi me i thirrë të gjithë votuesve vetë dhe me janë zonë derën kryetarit. Pra çto mu e bojnë? Po, absolutisht. Një lloj revolte, një lloj proteste, një lloj tregimi. Po duhet të zonë qytetar. Unë u habitna kur mua ma tha kryetar aktual i komunës, më tha, unë nuk kam kërkesë që llobashtica s'ka ujë pijes.
Pra kjo është edhe pak qytetarët vetë duhet t'i bojnë kërkesë. Sa mirë e ke thonë, do të thotë mirë është kur fillojnë, sa po të kryhet, që të zgjidhen, ju ansamblejistët e mundshëm, po dhe kryetarët të gjithë me punu natë e ditë. Po pra. Oponenca është oponencë, na japin mendime të ndryshme, diverzitet mendimesh, Kreditimi në rregull. projektesh e të gjitha, por le të zhvillohet veni. Eksakt. Ky llapi që s'dorëzohet kur, s'u dorëzu para kërkujt, hiç asnjëherë. Që nga Pellazgia, Iliria, kështu, që e ka rujt gjuhën, e ka rujt krenarinë e Duke llapit. qenë në kufi. Duke qenë në kufi. Duke qenë kufi, pikrisht më e vështira. A mendon se modeli juaj i biznesit, që është modeli mirë, për vitet të tëra, do më thonë 26 vjetë mas lufte ju vazhdoni me sukses, me shumë punëtor, me taksa që i paguni shtetit, do tjetë modeli mirë edhe për komunën, si një model për zhvillim të mëtutjeshëm, për hapje mundësish edhe pistash për bizneset vogla. A mendon edhe vetë me kthy pak pjesë nga biznesi juaj atje? Është interesant që dikush po konkuron që nuk është i mbarë, nuk është hipotekë e askujt. Pra, unë çfarë nevoje kam për kryetarin, apo për kryetarin e kuvendit atje, apo për kryetarin e partisë. Pra, unë jam plotësisht i pambarën, me siguri në llogën e PDK-s, por jam i pambarën, pra unë jam i deleguar i qytetarëve. Nuk varesh pej asaj rroge që kemi marrë dhe në mini korrupsioni që bëhet atje. Me sen se jemi të rroga, unë ja kom premtu fshatit tim 4 vjet rrogën, ata duhet ta hapin një shoqat apo një organizat dhe 4 vite të plota rroga ime do të shkon, do të kthehet prapë te fshati. Tek qytetarin. Po. Çka kanë thonë familja për këtë qasje, për këtë synim edhe vendim për me hyrë në politikë? Me thonë drejtën familja më thanë, po pse më rëbur, pusha tash mirë, e ke nres një kasoll, atje në fshat, rri pusha, po unë jam i rriq, mu të këtëm qëtë në asfalt, unë prapë thera. Në politikë i përhershëm, a me korespondence me ndonë? I përhershëm. I përhershëm. I përhershëm, po. Dhe zonja, çfarë të ka thonë? Zonja më se ka... nëse dikush ka hjek me ty është zonja. Po, zonja më ka thonë, te di ma mirë. A te di ma mirë? Familja jote përbëhet prej zonjes edhe? 2 djemë edhe një vajzë. 2 djemë e një vajzë. Shqiptarë që kështu tamam një... Po, tamam. Zonja si e ka emrin? Shukri, Shukrone. Shukrone. Po. Djemë? Andi dhe Pascal. Vajza? Edhe Anila. Anila. Po. Me babën në Gjmi Muqishin. Po, patjetër. Si një model shumë i mirë, edhe familjar, edhe biznesor, edhe si një aktivist, unë jo më kot ju thash, që barem të gjithë ju njohin edhe ju njohim, si edhe luftetar, edhe biznesmen, edhe aktivist kombëtar, mendoj që shqiptarët do të votojnë, po nëse të votojnë, qysh do të me gjetë atje? Në gjëmën që kandidan në llogën e Partisë Demokratike me numër 191 dhe numërin 8. Numëri 8. Ose e ka lojnë, ose e fiton. Edhe Isak Shabani nësë në harri. Isak Shabani 191 partijës. Një njeri me shumë tregime brenda për brenda në veprimtarinë e vetë, njeri u më jafërt i thjesht Izael Pajezitit. Ka historik njeri. A ka aktivitet? Me siguri që është i jashtëzakonshëm, unë e kam mekë dhe flasëm edhe shumë personale me ta, pra kur ai njeri fillon ti tregon vujtjet e tina, nuk e di se ku e merr gjithë atë energji ende me shenë dhe aq aktive me shumë energji. Si duket ai mua ka thonë personalisht që është betu në qeli të burgjeve sërbe që nëse dali gjallë këmë i kontribu këti veni dhe në frymën e fundit dhe po e bën. Idealistët e bëjnë edhe kanë bërë gjithë. Andaj absolutisht mos harroni nën siglën e PDK-s në listën e Isak Shabanit, me numër 8. A goxha mirë? Në 10-ën e parë. Po ma të mben. Në 11-ën ose kumbo, kuna aktualë më në 11-ën e parë, ne të urojmë shëndet mirë, suksese edhe punë të mbarë. Do të ishte bukur të zgjedhni njerëzit, sepse vërtet je njeriu që nuk do t'i kërkosh asgjë, po do t'i japish krejt brenda mundësive tënde, krejt atë çka mundesh. Unë t'ju falenderoj shumë për mundësi. Faleminderit shumë.
Sa dëmje fol çdo të kom formati. Ajo është Amerika. Të tash gojan. Ja, mirë është. Me përgoj. Të të njohë sa dëshë. Nuk kam pike për do të miru se na imi s'këri. A që kemi do më verë vogën për vëmënua? Ka ta dhe... A që ka problem, në tani? Kur e orë për Amerike? Jo marë që një një javë. Valloj, shpesh për shkën? Po, valla. E, mëre që qanë. Ma shumë për dje me flajt vetë se vetë i dyti. Ku, e shkam ka ndodhë me naimin. E se dini jo? Kë nuk e ka ditë hitë që Që atje... shape një që po thotë se dini jo. Me kom po flanë pro kur s'po jo mëna. Kështë shka i kom bo, Në Amerikë, e vërtet të e konë, unë s'im konë asë njëherë, atje ishtë dritë, këtu ishtë terë. Edhe tash për me nusë naimin, unë e disha që ditën të jenë plash, del, normal, del me shetit me bledi, shka, pe thiri kë e ki gru, tha, tash flaj, tha momit, tash për besëna, tha, po pse, tash ka pe thire, tha vishtere pa kamerë, e në zurë telefoni, ku jemi ri, tha që vëllan qytet të rëzin plash, tash a pese, se dike e, zërja ka shofë, ka kjo ditë të terë. Si të fore ka hongër. Qebre që të në TikTok ka pak so punë më martë unajmë. Atë në TikTok gjithë që TikTok e ka marrë snopin e me farqike për fuli, ka pak e lash tash hadin të naimi që tu. E kelon këtu me Po, takim. e bona men që ade kur shet ty pak me fon me pas ka jara naimin e lidhet puna. na mane pak me iria na i fjall pak të edhe se vallohi unë ka pëlqy. Apo? Atë ka pëlqy? Që erë pasha zotë. Apo vjena? Erë. Ani, që unë po shkoj. Jo, qëtu. Jo, Që vrere, jo së më vynë që të rejë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si e? A jemi e qëshje. Unë jam aj se përzijet në TikTok atë Sine, a jemi mirë? Unë jam aj që këna folë snap, se kjo është i martun. Se qerën e ko këtë i rikopën femër. Qëshje? A jemi mirë? Mirë, falem. Krahat? Po mirë. Unë jam aj kalemi që e lam këtë mu takua të që kemi folë snap. Po. Hera por, pak kam emocioni, po dridhna, po mirë është puna. Kështu që ti po më pëlqen mirë, koka, tash ka për ta mërmenja për mu. A i për një kafe me dalë me pi? Jo, s'kena ku dhe ashtë. Ka dalë për na, thoi po pim kafe. Po bojnë laf pak, pa tjetër, s'mundet. Apo të pëlqeja na i sena? Se di, nuk ke qashtë që shumë ke full për para. S'po një është mirë, na jem, zarë për isëm pasronë mina mas luftë, nuk po një mirë. Jo? Pak ma të mbrëm. Nuk je qaj person që kemi full në snap. Qysh nuk je qaj? Kret tjetër po mdukësh. S'ka të full bëna... A kam snap na jem, një snap e kam. Qysh tjetër? Me filtera ndryshe e kone, ma i bukër. Pa një dhe të s'ka ke bashkë qaqë, dhe aty po më dojlati me filterë, na me shkujen, a unë se shtu na jem. Bana, muna me full pak ma si anash. S'po të nimi, nuk për një gëna jem, Jo, s'po bo? s'po një të... A i të nimi? A jo në s'keni jetë? Hitë jetu një. Okej. A shkojnë pin kafe? Jo, s'po shkojna. Po këqyrëm një herë se s'po më pëlqen. S'po të pëlqej, po të Jo. aty në snap thëshe po më pëlqen. Jo, nuk po më pëlqen. I kena da procedura, i mi bona me këqyrë që po shkon procedura jetës tonë. Po që ky që jam që të video që të kumë qu qa jam, që? A jam qaj na jem, nuk kumë Kjerti? I dokesh i kezi, valla po mdoket. Valla po se kret tjetër më ka thonë, mas pari më ka thonë, kaj tjetër? I lipionit. Jo, nuk i Lipjanit, po jemi shatit. I Mirenës. Mirenës. A ti po ka të zëna e ma? Jam falni me, që? O, dojti ka miri. E ti më ke thonë jam i Lipjanit, ke dali i Mirenës. Pa një dhe më se këqyrë fërë që djali mirë jam i shkollun, krejt më se këqyrë ka të ndalë. Hajde ato pe përputhi krejt, po më ke thonë që e kam Mercedesin t'i gallë dësh. Allah, ila ti po full na jem. Jo, vallë. Po ata shko dhe të qërë një femnat tjerët apo pasonia s'këshyret, nëse të pëlqet, djali e blejnë i kerë, ose ja marrë naimit, ja paguj me rota, veç me së mlese... Ja, va naimit së një merë. Qylla, ja, ka marrë në kere. Shka o ta blejnë i kerë, që di ka me hika me ta blejnë i kerë, me së mlesën të pëlqit. Hajde krejt edhe që ato pe përputhi. Po, du më të matë, sa metra je. Një 80, një 90, apo më thonë. Po ane, të këqyrëm. Një 90 cm. Sa i ke thonë, sa i ke Një 90. Ja, ka dal, të qyrë të marrë në këto. Metrën. Metrën dhe më Jebre të metre matë. që sa i madh jam, që? Ja, Një ja, 90 jam na jem. ja, nuk Qa i një se ku 90. fon s'ka hu, që? Ane që pe matëm, atë mate? Të përvojmë a janë që ato fjallë që më ke More bre thonë. gjenos jam motët, nuk ba me mot njerë Ja, në ja, dorë. du më të matë, kam qefi me të matë me të këqyra jetë, tamam që shumë ke thonë. Që shterë puna, qëre generata re. He? Shka ishin mërë puna femna fiksim se je gjotë me të porën dritë. Po, Ishin barak me shkujt maj. Apo, Një 90 betë këmë thonë leje metrë me së Ja, matë. ja, që për këqyrëm, a bërë me matë?
Po ju për diçka po tutna po matëm hajt. Ja, që Kthete mëse pushta, po te pushte po tutna ku viz dik. Mojë ti sot. Të shkili në impakt atë. Nuk këngë, çe. Jo si e 1.88. Ana dhe për 2 centim fumot në omë. Jo la për 2 centim po e lojna këtë punë. Fet, për gjahet. Po zotin për 2 centim për të melon mos më mor. Për 2 centim për 2 metron. Se kom të lëqen, kim të thonë 1.99, të më du 1.88. 1 centim piroka. Jo, 2. 2 centim. 2 centim, po Po 2 90 centim ke po thonë. mlena, 90 kum po. Po 2 centim po mlena. Për që ata 2 centim, po ma I vogël po duk, I na? vogël. Po dhe miria bre ka burrin më të vogël pas po bëhet no. Nuk u kam mot mirë naim, nuk u kam pëlqyer çu ky vend. Pse s'po të pëlqen? Diçka ndoket nuk o rafsh. Ja, nuk është rafsh. A po pret pas pak dakika. A vjen që atje man ndrit, hajde mato më dhe herë, që nuk dal man tani peprishëm. Që nuk del edhe që atje tamam, Okull, merre metrën e hajde. Hajde. Jo, qatje, ma mirë shkoni qatje, që qatje ki ma Ja, rafsh. që kona e mos një farveni. Aj, ka, ku me ditë ku peçon kë? Që te metrën. Ka dole. Mate, a po të pëlqen. Mate, zgate, qore. Na em, shumë mirë ndresh puna. Tamam du. Ti ki fojet. Veni nuk ma ke bo raftë. Allah, unë ju mënu ma bregë si me mirin kur të kënuj, mënë ma naltë me dollë. Që të lehën me që venin se kje të mlohë pa ma shtu. Kihëm me. A që ka që ke po, ha? Që ka. A i sho Allah të rinë po. Ajde falim A ti me i matë në i sen Ti tjetër? të ju e mata, tamam.